Scanintel ka analizuar shifrat zyrtare nga Banka e Shqipërisë për të kuptuar ecurinë e nivelit të depozitave sipas rrethëve. Kjo për llogaritje është bërë mbi sasinë e depozitave në sektorin bankar sipas 8 rrethëve kryesore të cilat figurojnë në statistikat e institucionit, ndërkohë 4 rrethë të cilat nuk janë pjesë analizës përmbledhen si të tjera. Depozitat sipas qarqeve i referohen totalit të depozitave pra individëve dhe bizneseve dhe periudha e marrë në shqyrtim është ajo e tremujorit të fundit të vitit të kaluar pra vitit 2023. Shifrat sinjalizojnë se totali i depozitave në sektorin bankar ka preku nivelin e 1.59 trilion lekëve, në rritje me 5% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Nëse analizën e zhvendosim sipas rrethëve, shohim se Korça rezulton të jetë rrethi me rritjen më të lartë të depozitave në sektorin bankar për tremujorin e fundit. Krahasuar me të njëjtin tremujor të një viti më parë, shohim se depozitat në këtë rreth kanë arritur pranë 62 miliard lekëve, duke konstatuar kështu një rritje me 9.2%. Në këtë rënditje ndjek Fieri dhe Tirana me një rritje të kursimeve në 7.3% dhe 7.1% përkatësisht. Një rritje të konsiderueshme regjistrojnë edhe rrethet si Lezhë dhe Durrësi me 5.8% dhe 5% përkatësisht. Ndërkohë sipas të dhënave rritja ka qenë më e ulët në rrethet si Shkodra dhe Vlora. Rrethet e pasqyruara nga Banka e Shqipërisë kanë patur performancë pozitive të depozitave duke mos regjistruar asnjë rënje gjatë tremujorit të 4 të vitit që lan pas. Ajo që vjet re nga shifrat është fakti se rrethet me rritjen më të madhe të depozitave janë kryesisht ato turistike dimrore, siç është rrethi i Korçës. Shifrat tregojnë se totali i depozitave duke përfshirë depozitat në monedhë vendase dhe ato të huaj paraqiten me rritje në çdo rreth. Sipas të dhënave, rritja e depozitave në monedhën e huaj kundrejt monedhës vendase është dyfishuar apo trefishuar. Ndërkohë në Tiranë depozitat në lekë janë rritur me 13%, ndërsa depozitat në monedhën europiane janë rritur me vetëm 3%. Kjo rritje e depozitave në monedhë të huaj lidhet me kushtet favorizuese të kursit të këmbimit gjatë kohëve të fundit.